Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se ktheheni në studion e debati i javës në Adrianet Televizion. Herën e kaluar kishim të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike për degën e Durrësit, zotin Ferdinand Xhaferaj. Këtë herë, të ftuar në studio kam një nga figurat e Partisë Demokratike në Durrës, zotin Igli Cara, deputet i legjislaturës 2013-2017. Do të flasim pak për situatën në Durrës, por dhe në vënd. Por, mbi të gjitha për situatën e opozitës, situatën që po kalon opozita sot. Së pare, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, bale. Në fakt, si përfaqësuesi i opozitës dhe kishe më thjesht të flisja për situatën politike në vend, për situatën ekonomike të shqiptarëve, për situatën e përgjithshme. Megjithatë, detyrohet emisioni tani ju dhe unë jam detyruar të ndjek Ju keni qenë deputet i Durrësit, jeni banor i Durrësit, ushtroni aktivitet në Durrës, por dukeni si tërhequr këtë periudhë nga politika. Sa i vërtetë është ky perceptim? Ndofta kjo është situatë e imponuar dhe tani më edhe në pozicionin tim, kur nuk jam deputet, nuk mund të jem ndofta aktiv, sa dikur, megjithatë mundohon të jem pjesë e opozitës, në e sa kam mundësi, besoj edhe në televizionin tuaj kam qenë disa herë, më gjithse nuk jam e deputet. Më gjithë atë, për të përgjigjur pyetësuaj, opozita ndofta në këtë moment nuk është aty ku ne do të dëshironim, aty ku antarët e Partisë Demokratike do të donin që opozita të ishte, dhe pse jo, dhe shqiptarët do të kishin nevojë për një opozit më të fortë, konstruktive, më luftarake, dhe pse jo një opozit që të ngjallë të shpresë, dhe të ngjallë të optimizëm për të ardhmen, dhe jo një opozit e cilë të ishte opozit e fjetur, opozit që shpesherë paragjykohet si opozit e marrëveshjeve underground me kryeministin, një opozit e cila mbi të gjitha, nëse do të ishte opozit përsëris, opozit shpresdhënëse, pse jo, do të frenonte dhe këtë fluks të madh të largimit të shqiptarëve nga Shqipëria. Mendoni se vazhdojnë marrëveshjet e fshehta me opozitën? Sepse duket sikur ajo 18 majit u harrua dhe u kondensua gjërësisht. Gjithmonë i paraprihem të flas për ato që shoh dhe jo për ato që mund perceptojmë, sepse politika shpeshherë është me gjeste dhe fakte. Dhe nuk është shpeshherë edhe nuk është mirë që të paragjykojmë. Unë nuk di të them që ka një marrëveshje që vazhdon apo jo, por ama di të them që pasojat e marrëveshjes së majit, parazgjedhore të 2017-s, ndjehen dhe sot, ishte një marrëveshje e cila normalisht dëmtoi shumë Partinë Demokratike, ishte një marrëveshje e cila solli në një farë mënyre dhe goditjen nuk solli thjesht humbje në Partisë Demokratike në zgjedhjet 2017-s, por megjithë solli goditje fort atë strukturën e Partisë Demokratike. Megjithë humbi besimin që Partia Demokratike është aty ku duhet. Do të thotë që Partia Demokratike me marrëveshjen, ose më mirë të themi jo Partia Demokratike, Zoti Bashë me marrëveshjen që bëri në maj të 2017-s, ka sjell mosbesim brenda rradhave të Partisë Demokratike. Kjo tani më nuk është më një thjesht një perceptim, por ky është fakt. Ky është fakt që është i dallueshëm kudo, jo vetëm në Durrës, po në çdo deg Partisë Demokratike në Shqipëri, ku kemi largime nga të antarëve të Partisë Demokratike dhe mbi të gjitha kemi një çmobilizim. Kuptohet që Partia Demokratike është dhe në statut Partisë Demokratike është parti me vullnet të lirë, një parti e cila dhe tani më e ka mbajtur antarësia. Ajo është realisht pronare e Partisë Demokratike, pavarësisht se prej disa vitesh, pronare e Partisë Demokratike nuk është më antarësia, po është thjesht Zoti Basha me veprimet apo me gjitha çfarë ka bërë në PD. Megjithatë, mendoj që unë mendoj që gabimet në Partinë Demokratike nuk është se bën, se gabimet bën kudo. Dhe gabimet shpesh herë janë njerëzore,
Por, unë me këtë qartë e shoh që gabimet vazhdojnë dhe vazhdojnë edhe sot, kur aq më tepër që ringritja e Partisë Demokratike nuk mund të vi duke I thelluar gabimet, por duke I thënë dhe pse jo, duke I pranuar ato. Në qoftë se me që jemi në korrik të vitit 2013 ne bëmë zgjedhje për kryetar Partisë Demokratike dhe u zgjodh Zoti Basha, me gjithë kon një proces gjithsesi të pranuar, në vitin 2017 ne bëmë një gabim akoma më të madh. Ne bëmë një proces gjellor brenda partisë për kryetarin e madh, I cili ishte një proces tërësisht I manipuluar, gjë e cila bëri që antarësia të shohë që shtëpia, Partia Demokratike ishte tërmuar. Partia Demokratike thjesht u emëruan, do në vendosën disa njerëz të cilët e shpërfillën antarësinë. Kjo ka bërë që tani më në çdo deg Partisë Demokratike kemi një çmobilizim, njerëzit nuk kanë më besim. E vetmja gjë që po ndodh është që njerëz historik të Partisë Demokratike që ndërin pranë Partisë Demokratike me shpresën se një ditë fryma apo dhe perceptimi për Partinë Demokratike do ndryshojë, por unë mendoj që ndryshimi nuk mund të vijë nga jashtë, ndryshimi duhet të vijë nga brenda dhe duke bërë pikërisht ato hapa të cilët të zhbëjnë atë çfarë është bërë gabim deri tani. Sepse nuk mundet të bësh një proces brenda partisë kur ti të vjedhësh partinë tënde. Nuk mund të ngrihesh dhe të bësh kur ti kopjon në çdo hap kryeministin e Shqipërisë, atë kryeministin e tepsisë, kur dhe ai ka bërë të njëjtat sjellje në opozitë. Mos harrojmë që por edhe në pushtet, mos harrojmë që të njëjtën gjë e bëri Zoti Rama kur apo kryeministri nuk pranoi të bëjë zgjedhje brenda partisë tij. Të njëjtën gjë po bën ti në një farë mënyrë, bën edhe Zoti Basha në një farë mënyrë kur brenda partisë tij shkel të gjitha rregullat dhe rizgjillet brenda 3 javë nga humbja, duke mos bërë një analizë. Se pyetja është, mund të bësh atë shërben një analizë pas zgjedhjes kryetarit të madh? Unë mendoj që jo, se analiza pikërisht për këtë shërben. Analiza për para zgjedhjes shërben për të evidentuar gabimet. Pse jo? Duke gjetur ndoshta edhe fajtorët, po në momentin që ti Zoti Basha bëri zgjedhje, I vogël ato ditën për diell, atëherë në këtë moment dhe analiza dhe çdo gjë mbrapa është falso. Nuk mundet të gënjejmë njëri tjetrin brenda Partisë Demokratike, sepse në qoftë se ne do të gënjejmë njëri tjetrin dhe qytetarët që shohin çfarë ndodh brenda Partisë Demokratike, nuk mund të besojnë te ne. Jemi të pabesueshëm si alternativë në qoftë se nuk do të jemi të besueshëm mbi gjitha brenda nesh. Në qoftë se do të jemi një ekip I fortë, ku një ekip që të jemi përkrah njëri tjetrit dhe jo të shohim shpinat e njëri tjetrit, atëherë ky ekip ndoshta do të jetë një ekip fitues dhe ekip që do të ndrojë politikën. Duket si një ndërmarrje shumë e vështirë në fakt. E vërtetë është valë është shumë e vështirë për faktin për këtë që thash, sepse mbi gjitha politika është sidomos brenda forcës tonë politike është frymëbesimi. Në qoftë se ky besim thyet, është shumë e vështirë që të jesh forca alternative udhëhese për Shqipërinë. Dhe pikërisht Zoti Basha të duhet bëj. Bëm një përpjekje, një grup ish deputetësh dhe ish figura të Partisë Demokratike për ringritje, ku nuk I kërkuam gjë tjetër Zoti Basha, vetëm ta bëj procesin e besueshëm. Se unë kam besuar gjithmonë që një proces I ndershëm brenda shtëpisë, por edhe me një fitore qoftë minimale të Zotit Basha, sikur dhe 51% kishte fituar, do të kishte sot një parti shumë më të fortë. Po çfarë ndodhi me ringritjen, lëvizjen e ringritjes së Partisë Demokratike? Sepse vjet në korrik, jo, Zoti Astrit Patosi ishte në Durrës. Po, ka qenë në Durrës, ka qenë edhe më vonë. Ka qenë disa herë. Problemi është që kjo lëvizje nuk është se nuk ekziston, por duke parë dhe ngjarjet politike që kanë ndodhur në Shqipëri, shpesh herë për mos u etiketuar që po bëjmë opozitën brenda opozitës, kemi pranuar që të jemi pranë PD-s në këtë moment gjithmonë, sepse kundërshtari ynë është Zoti Rama, ne nuk kemi kundërshtar njëri tjetër, ne nuk kemi kundërshtar Zotin Bash. Nuk e ndjejmë, por ama që ti po thatë që ai është një kopje e Zotit Rama, po, patjetër, një kopje e mirë apo e keqe? Veprimet kopja gjithmonë është e keqe në të gjitha rastet, nuk kopja nuk quhet kurrë mirë. Kopja është gjithmonë më keqe se origjinali. Por në këtë rast duhet të them që kjo nuk do të thotë që
basha me gabimet që bën përballë nesh është unë ne gjithsesi jemi pranë Partisë Demokratike dhe emri në lëvizje për rinitjen e Partisë Demokratike ishte, nuk ishte për të luftuar për Partinë Demokratike. Tjetër gjë që zoti Basha nuk e pranoi dhe sot që ne flasim pas kaq muajsh zoti Basha kurrë nuk ka pranuar as të ulet në tavolinë me ish kolegët të tij apo ish drejtuesit e tij. Nëse mos harrim që zonja Josefina Topalli ka qenë kryetare e kuvendit, asaj Patozi nën kryetar, nuk ka pranuar kurrë as të ulet dhe të biseduar dhe të pranoj qoftë debatet. E kemi parë të ulet dhe me Monika Kryemallin që deri në qershor etiketohej si korrupsioni i qeverisë së Ramës. Tani më e kemi lart, unë nuk kam problem me aleancat që mund të bësh për të luftuar zoti Rama, por ama nuk mundesh dot që të menjanosh dhe të largosh kontribusin të Partisë Demokratike, se memoria e një institucioni dhe një force politike është shumë e rëndësishme, qoftë edhe për atë çfarë japi kanë konkretisht, por mbi të gjitha edhe për imazh qytetar. Një opozitë bashkuar është gjithmonë premtuese dhe një opozitë e bashkuar mbi të gjitha e përsërisë shpesh te brenda koalicionit të djat është do të ishte më shumë frodënse. Por si e mendoni opozitën e bashkuar kur sapo thatë se PD-ja në vetvete ka mjaft grupime, qefmbetje, mos kuptime, keq kuptime brenda saj. Le të zbresim pak në nivelin lokal. Si është situata e opozitës në Durrës? Pasi ka një fesh gri të elektoratit, e ashtu quajtur fesh gri, që mendon se vendi, por edhe Durrësi sot nuk ka opozitë. Edhe kjo në që situatë është Partia Demokratike në Durrës? Do të kërkoj në ndjesë në qoftë se nuk do të jem shumë i sakt, me gjithë atë do t'jap atë çfarë unë pikërisht në vlerësimin tuaj. Ju e thatë që tani më kryetari i Partisë Demokratike në Durrës është zoti Xheferri, të cilin un kam punuar gjatë, të cilë kam vlerësimin tim pozitiv në kuptimin që për kontributet që ai ka dhënë Partinë Demokratike, pavarësisht në një luhatje rrugës, e vlerësoj kontributin e zotit Xheferi, absolutisht. Dhe megjithatë, kjo situatë e tanishme e Partisë Demokratike kurseci nuk mund të jetë thjesht vetëm faj ose të etiketojmë zotit Xheferi si përgjegjësi, nuk ka lidhje zotit Xheferi, përsëri dhe këtu burimi kryesor vjen nga zoti Basha. Pse e them këtë do ta thjesht? E ka marrë më vonë. Po pikërisht pra. Pra, kur ju thatë që Partia Demokratike një farë mënyrë thatë që nuk ka opozitë në Durrës, duke pasur parasysh që zoti Xheferi bëra këtë shpjegim për dhënë të kuptojë që nuk është zoti Xheferi shkaku i mospasjes opozitë në Durrës. Sepse edhe kjo ka një burim dhe ku them që burimi i këtij zoti Basha do të sqaroj. Zoti Basha paracakosh nxorri një urdhër, ndryshe nga gjithë historia e Partisë Demokratike që zakonisht i quanim udhëzime për zgjedhjet, të radhë doli një urdhër ku mbi të gjitha shpjegoheshin presidentin e Partisë Demokratike dhe deri në zgjedhjen e kryetarit të tashëm të Partisë Demokratike. Kuptohet që udhëzimi si gjithmonë të këtyre kohëve në mendimin tim ka pasur gabime, por mbi të gjitha këtë radhë përsëri Partia Demokratike nuk arriti do të bëj proces zgjedhor në Durrës. Tanë që do bëjmë proces zgjedhor për grup seksionet, në dijenin time nuk është zgjedhur, nuk kanë bërë akoma zgjedhje. Kaloi afati 30 qershorit, besoj që nuk do të arrin do ta mbyllin as në fond korrigut, dhe kush e kupton, dhe do të shtyhesh shtator, dhe ndoshta pse jo, më mirë që shtyhesh shtator që të paktën mos bëj një proces fals, një proces i cili nuk do të japi kurseci një produkt të mirë. Megjithatë për të kthyer, zotin Xheferri të tha që kam vlerësim pozitiv dhe ndoshta mund të ishte kryetari i Partisë Demokratike, por kjo do të ishte në të mirën e tij, por edhe të mirën e antarësisë së gjithë, nëse do të ishte kryetar i një procesi zgjedhor, i cili normalisht kur është kryetar pas një procesi zgjedhor, kuptohet që një kryetar legjitim, edhe ato të cilët nuk kanë pranuar ose nuk kanë votuar, përsëri
janë në radhë partisë demokratike. E konsideroni këtë faktor pengues në ndërmarrjen që ka marrë përsipër zoti Xhaferi për riorganizimin e strukturave të partisë? Edhe kjo, po, edhe kjo mund të ishte një nga arsyet, sepse njerëzit duan pak në partia demokratike ka një histori ku gjithmonë kryetari i degës ka dalë pas një procesi zgjedhor. Procesi i cili ndofta mund të ketë qenë në një rast edhe i nxehtë, por gjithsesi ka qenë shumë më tepër pozitiv, produktiv, pasi ka mbaruar. Megjithatë duhet pranuar se në Partinë Demokratike të Durrësit, le të themi dy dekadat e fundit, situata nuk ka qenë fort e mirë. Gjithmonë ka pas grupime që kanë kundërshtuar fort njëra tjetrën, një lloj lufte apo dëshire për pushtet, lufte heshtur dialektik, për pushtet. Dëgjoj, atëherë, kjo është e pranueshme dhe unë besoj që edhe në qoftë se ekzistojnë rrymat të ndryshme brenda partisë, kjo i shërben Partisë Demokratike. Kurse si mos mendoni që rrymat, mendimi të ndryshme brenda partisë janë negative. Për mua janë shumë pozitive, sepse në momentet që një kryetar ose një grup drejtues mund të bëjë një veprim gabim, pse jo? Brenda opozitës mund të ketë një opozitë e cila ose një mendim ndryshe, e cila mund të japë një mendim tjetër dhe ta korrigjojë. Por kur është konstruktive, jo për çarse. Pa diskutim, jo për çarse. Pikërisht. Por ama, se unë nuk di, paktë në rastin kur kam qenë kryetar, di që ka pas mendime të ndryshme, por kurse si nuk kemi pas çarje në parti. Kemi pasur një mbarvajtje. Unë mendoj që dhe më pas, pavarësisht preferencave për ato që janë zgjedhur, për kryetarët e degë, ka pasur thash debate, që vetë nxehta, por kjo kurse si fundetar në finale, të gjithë jemi bashk kundër kundërshtarit ton politik, të kundërshtar politik ne kemi vetëm qeverinë. Bashk kemi mendime të ndryshme, por kjo kurse si nuk e bën keq Partisë Demokratike. Edhe në këtë moment, nëse ka njerëz që nuk e preferojnë zotin Xhaferi, zoti Xhaferi është një politikan me eksperiencë, nuk e besoj që ta bëj pesimist, sepse mendimet ndryshe apo mendimet vlenë, dhe unë mendoj që Partisë Demokratike gjithmonë i duhet një mendim ndryshe. Funde, Partia Demokratike u krijua pikërisht për morisë mendime ndryshe pasaj kohë. Ju personalisht jeni angazhuar në fushatën aktuale të Partisë Demokratike për riorganizimin e saj? Unë di që angazhimin e fundit aktiv kemi pasur në fushatën e 2017-s, ku unë kam qenë një zonë caktuar me zotin Mima, në një takim edhe me zotin Duka, kam qenë aktiv. Pasaj, duhet pranuar që nuk kam qenë shumë aktiv. Me gjithatë, thash, jam munduar të jem aktiv në media, në edhe në përditshëm, opozit, nuk ju kanë ftuar apo vetë keni zgjedhur? Po pak rëndësishme është kjo, po edhe ftesat nuk kanë qenë aq më tepër që edhe kjo mendoj që është sepse të riorganizosh një degë duhet të bashkosh njerëzit, kam përshtypjen. Tash, edhe kjo, mendoj që edhe kjo mostesa e njerëzve, aq më tepër që edhe Udhëzimi e thot qartë që të gjithë kryetarët e deputetët duhet të jenë ftuar në grupin e punës. Megjithatë, unë mendoj që edhe këto ftesa që nuk vijnë apo anashkalon, besoj që janë orientim i selisë qendrore. Dhe jo i... Ndjeni e përjashtuar? Pra, unë jo, nuk ndjemi përjashtuar, se me thënë të drejtën opozitën unë nuk e bëj asë për Zotin Basha, dhe asë për ndë një person tjetër konkret. Opozitën dhe se qeverie dhe mendoj që e kam bërë në gjithë o vite që në vitin 90, se jam themilu se Partisë Demokratike në qytetë student, dhe nuk e kam bërë dhe nuk mendoj, nuk ndjemi përjashtuar. Sepse qenë në opozit me një qeveri nuk do të thotë që duhet të jesh pa tjetër antari kryesis apo deputet një forcë politike. Ju thëtë që ka largimet shumë të nga Partia Demokratike në rangë të dhe kjo është fakt pa diskutim, që e tin të shmë të gjithë. Por në Durrës, si është situata e rrjedhjes së ndërsisë? Me kaqardhje them që është e njëjta situatë, nuk duhet të japë shifra konkrete, por mendoj që rrjedhja e antarëve të Partisë Demokratike është një numër i konsiderueshëm, përqindje e madhe.
Çfarë mund të shpëtonte Partinë Demokratike në Durrës? Kthimi i besimit, atë që e thash pak më parë dhe e përsëris vazhdimisht. Por kjo nuk duhet të jetë, nuk duhet të jetë thjesht një slogan që kam dëgjuar shpesh Zotin Basha ta përdori që në momentin e parë që është bërë kryetari i Partisë Demokratike, ku ishte në pas garas me Zotin Hodashi, ku tha që partia është vend i gjithëve, por është ndryshe të thuash dhe ndryshe të bësh, ai bëri eksaktësisht të kundërtën. Çdo kundërshtar të tij politik, ose jo kundërshtar, çdo mendim ndryshe, më fal, e korrigjoj. Çdo mendim ndryshe politik e menjanoj. Dhe ky tani më është fakt dhe nuk besoj që kanë nevojë për argumenta shtesë. E një, kjo gjë nuk mund të ndodhi sepse thash sidomos në Durrës. Durrësi është një qytet i cili pavarësisht se nuk është shumë i zhurmshëm, por është një qytet që sheh, që vlerëson dhe mbi të gjitha që reagon atëherë kur realisht ka shpresë, nuk mund të reagoj kur modelet janë të njëjta. Kur thash që modeli Basha është një model i cili po përsërit modelin në Ramë dhe në sjellje dhe në veprim dhe në çdo gjë, kuptohet që njerëzit reagojnë duke bërë thjesht mos pjesëmarrje, ndoshta nuk votojnë për Partinë Socialiste, por nuk votojnë, nuk afrohen pranë kutive votimit. Dhe kjo ndodhi në 2017-ën, ku Durrësi ka rreth 27,000 votues, të cilët qarku flas, të cilët nuk pranuan të votojnë. Dhe nëse dikush do të justifikojë humbjen e Durrësit vetëm dhe vetëm me blerjen e votave, i them që gabuat të rënd dhe nuk din ta shohë realitetin në sy. Ka pasur një mospjesëmarrje gjerë dhe mospjesëmarrja nuk vjen nga lekët. Pra, i intelektualet apo qytetarët e Durrësit, kur nuk afrohen në kutitë të votimit, nuk afrohen se kanë marrë lekë, por nuk afrohen sepse nuk të besojnë. Në momenti që nuk e i besushëm, nuk të vjen të votojnë, dhe kjo është dëm për Partinë Demokratike. Mospjesëmarrja në votim e dëmton Partinë Demokratike dhe aq më tepër në qoftë se nuk ke një pozicion tonë. Për shembull, çfarë ka ndodhur me Partinë Demokratike që duhet ta themi? Partia Demokratike ka pasur dy kolona kryesore, mos themi tre, ku janë pronarët e lishën, që gabimisht kemi quajtur të edhe ish pronar, të persekutuarit, dhe pse edhe qytetarët, doktor. Kemi një largim nga këto shtresa, po largim sepse nuk janë mbështetur. E vërtet, sidomos vitet e fundit. Pavarësisht se ka pasur mos pushtetje dhe në momentin që kemi qenë që ishim në pushtet, dhe është vërtet, por ama kishim gjithsesi figura që në parlament ishin përfaqësues për të përsekutuar politik, pronar, po kujtoj. Sot në parlamentin shqiptar mund të mbrosh 1-2, po gishat e dorës nuk mbushen që të përfaqësojnë të shtresë. Por ama nuk mundet kurse si që të largosh të shtresë dhe ta zëvendësosh pikërisht me ato që dikur familjet e atyre kanë përsekutuar pikërisht ato që kanë qenë Partisë Demokratike. Pra ndryshimi edhe i boshtit ose i shtyllave mbështetëse e sjell këtë. Prandaj Partia Demokratike mbi të gjitha duhet gjej shinat ku ka ecur gjithmonë. Të gjithë janë të nevojshëm, por ama kurse si asnjë nuk mund të largohet. Nuk mundet dot që të marrësh një pozicion të partive të qendrës djathtë dhe mos i përfaqësosh atë. Ekspozia duket e zymt, ndërkohë që viti i ardhshëm është një vit elektoral në nivel vendor. Si e parashikoni? Duhet të thënë që opozita në përgjithësi në Shqipëri, po në qytetin e Durrësit, është në rastin më fatlum. Në perceptimin pavarësisht problematikës që ka problemet vetes. Këto janë problemet që kemi ne. Megjithatë, për atë çfarë shohim në gjëra aktuale në Shqipëri dhe në Durrës, opozita ka një shans të artë për të ardhur në pushtet. Pra, ka shpresë për patjetër që ka, por të thash, ka shpresë nëse do të reagojë ndryshe. Por nëse do të vazhdojë në këtë rrugë, ne shoh fare të pa shpresë që Partia Demokratike të fitojë nëse do të vazhdojë kështu siç është. Se nëse nuk ke një ekip, sado që mund të ketë një urrëti popullore, nëse nuk ke një ekip që muajin elektoral apo ditën e zgjedhjeve zbret në fush, pa një ekip nuk fiton. Pavarësisht se ne themi që ka një urrëti popullore. Urrëtia popullore duhet mbledhur. Kur thoni urrëti popullore, i referoheni? Atëherë pse them urrëti popullore? Adresuar kujt? Po, ndaj qeverisës. Edhe ta, por me që po flasim për zgjedhjet lokale dhe zoti Dagu në Durrës. Atëherë zoti Dagu në Durrës
në këto 12 vjet ekspozeja është shumë e qartë, ekspozeja e cila normalisht edhe të jesh socialist do të kesh shumë zorshme ta mbrosh. Dhe aq më tepër, nëse do un kam kohë që ju flas për gjithë problematikat e këtyre 12 vjetë të Zotit Dako. Pas 12 vjetë të Zotit Dako, ne mund t'i themi me... Sot, mund t'i përmbledhe disa nga premtime. Atëherë kemi shërbimet, lënë shumë për të shëgjuruar në qytet. Tani më jemi... është një qytet i cili ka qarkullim të vështirë, i cili në raste reshe është i përmbytur, kanalizimet janë në gjendje jo funksionale, mos harrojmë premtimet, pavarësisht se të duken të vogla, pishinës dëmërore apo edhe biblioteka pas 12 vjetësh është në gjendje mizerabël. Mos harrojmë vend grumbullimin e plerëve, që ju vetë vali e keni ngritur disa herë në emisionet e tua. Ka 12 vjet më në fund të Dako, vend grumbullimin e plerëve e njeh si problem. Dhe pas 12 vjetësh, pas 12 vjetësh është problemi i trashëguar. Po, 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 jo, po do ta shpjegoj këtë. Jam dakord që është i trashëguar, por kemi një element të cili duhet pranuar. Zoti Dako nuk ka pranuar ta njohë si problem në këto 11 vjet. Më në fund, për herë të parë Zoti Dako mas 11 vjetësh, ku Durrësi ka vuajtur nga tymrat dhe nga mbetjet, pranoi të çojë një vendim kur mbi të gjitha kërkon që ta shpallë rasa më gjatë, vend grumbullimin të ikën e plerëve dhe të kërkojë ndihmë nga qeveria. Për këtë duhet të them faleminderit që më në fund e njohë, por megjithatë çuditërisht, unë nuk dua ta paraqyjoj. Në fakt është detyrim, nuk duhet t'i themi faleminderit, që është e bërë me kohë. Po faleminderit. Pa diskutim që është detyrim, po faleminderit që thua që e njohun si problem. Ëh? Faleminderit që kishin thënë. Duhet përgëzuar. Duhet përgëzuar që e njohun si problem, një problem që qytetarët e shihnin çdo ditë. Dhe nuk e ka pasur kur prioritet të tij, se me thënë të drejtën, ndofta mund t'i mbërdhi bizdisur se e kam përsëritur shpesh. Një vend landfill apo një vend grumbullimi i plerave, ha? Modern do të ishte shumë i vlefshëm se Velera, shumë i vlefshëm se rrugët me pllaka më mirë, dhe shumë i vlefshëm se ajo çfarë bëri përpara sheshit bashkisë. Sepse Zoti Dako mund të vetëm në 5 vjet e fundit, paktën në sa diun ka mbi 100 milion euro, të shpenzuara, dhe i ka çuar të gjitha në punime betoni apo pllakash. Dhe kjo ndofta përsëri bëhemi bezdisur kur them që përsëri ka çuar në favor të firmës së tij dhe të njerëzve që i rrin pranë, për ato që e kanë ndihmuar në fushatën, njerëz të cilët nuk i bien kurse si, nuk i sillen kurse si mirë qytetit, por vetë se e shkatrojnë ato. Por edhe këtë rradh që ne themi po e përgëzojmë, përsëri u kam një hije dyshimi, por t'ia lejmë ditëve në vazhdim. Shpallja emergjencë kombëtare dhe dërgimi i mosbërja këtu pa kosto, kaq më lart, do të çojmë që kostot për të cilat do të çohen në Tiranë, në koncesionin e Tiranës, që gjithsesi është një koncesion i dhënë në vitin 2016 nga qeveria Rama, pra edhe ai koncesion për vendin e Digës Plerës është i qeverisë Rama, i klientëve të tij, kuptohet që do jetë një do ketë shpenzimet për bashkinë e Durrësit, transporti, djegja, të gjitha të koncesionarit. Dhe në fakt, Zoti Dako më njanoi investimin për landfillin e Manzës, pikërisht për shkak të kostove të larta që ofronte kompania italiane. Fakti që keni qenë këtë vit në media, mbilisini akoma, jeni shumë sakt. Fakti që nuk pranoj të bëjmë qarkun e Durrësit, por donë të përdori pikërisht landfillin e Tiranës, por kjo ka kosto për Durrësit. Se vetëm kosto transportin, të llogarisin përveç kostos djegjes për ton, kuptohet që dohet kosto e madhe të cilat e paguajnë qytetarët të Durrësit. Pra, dhe në këtë rast që ne e përgëzuam, përsëri kam një dyshim, megjithatë do t'e lejmë të ardhë, se tash do t'i kishë kushtuar qytetit Durrësit shumë më mirë ta bënte vetë, qoftë në Manz ku thatë ju apo diku tjetër, se sa të çonim dhe të digjnim plerat në Tiranë. Sepse ka një kosto në lek, që është një kosto e madhe, në gjithë të thash, do rrim, do dëgjojmë në të ardhme, do shohim për vendimin e tjera që Zoti Dako do të paraqisin kështë bashkja. Nëse, nuk mund këto paraqykojmë marveshet me koncensionarin e Tiranës, nuk për diskutojmë, që më tjenë më të favorshme se ato do të diskutojmë, po të thash, kam të drejtë që të ngrej një hije dyshimi për këtë. Me gjithë atë, thash, fjallin përgëzimin thash, më në fund e njohën si problem. Mos harrojmë që investimet në shkolla kanë qenë qesharake,
Besoj që edhe ju në emisionet e juaj keni për kushtet sanitare të gjithë shkollave apo të sistemit të ngrohjes. Mos harrojmë që sistemi i ngrohjes nuk ekziston në fakt. Fare. Nuk ekziston. Ne jemi prindër të gjithë dhe vuajmë. Nuk ekziston. Dhe kjo është për të ardhur keq. Do thash, nuk mundesh dot të bësh zbukurimet në qytetit, dhe të gjosh shifra marramendse dhe mos bësh shpenzime për shkollat apo për këto çfarë folëm për ambientet që janë shumë të nevojshme apo për mund t'ju them për shembull që në këto 5 vjetë e fundit si në gjithë Shqipërinë nëse qeveria e Partisë Demokratike shtronte rrugë ju nuk mund të më tregoni ndofta me vështirësi dëmtoni në një rrugë të shtruar në këto 5 vite në qarkun e Durrësit janë gjitha rrugët të shtruara në kohën e qeverisë Partisë Demokratike, investimet në bujqësi mos i prekim se janë apo megjithatë duhet pranuar që janë bërë investime të tjera që kanë ndryshuar imazhin e qytetit. Për shembull, varet si e koncepton imazhin, se nëse Velierën do maquash ndryshim imazhi, kjo është një debat. Nëse do të më thuash që ndryshimi i historisë së qytetit ose rilindja urbane, që bëre që ndryshoj gjithë sheshet e Shqipërisë, sa që po të të mbyllin sy dhe të çojnë në gjithë sheshet, shpeshherë njeriu nuk kupton ku është. I ka bërë të gjithë sheshet e Shqipërisë njësoj, të gjitha me gurë, shpenzime marramendse, si i Durrësit, si i Shjakut, rreth 1.5 milion euro, dhe ti bën zbukurime kur nuk ke thash kanalizime dhe përmbytesh. Nuk ke kushtet elementare, nuk ke ujë. Sot akoma jemi me investimet në ujë, jemi investimet që ka lënë qeveria e Partisë Demokratike. Mos flasim për të ardhurat që i krijon nga ushqyesi, që janë në shifra shumë më të ulta se nga ato që lëmë ne. Pra, të gjitha këto të bëjnë të besosh që zoti Dauka ka qenë besoj që do të jetë viti fundit i tij, besoj shumë. Kryebashkiaku më i dobët në historinë e qytetit Durrësit. Nëse qyteti Durrësit dy herë është përmbysur nga zoti, herën e tretë është përmbysur nga njëri vetëm. Po ndërkohë ai ka marrë çdo mandat më shumë vota. Po. Si e shpjegoni ju këtë? Të thash, zoti Dago ka arritur shumë mirë që me anë të një ekipi të ti të fortësh apo me anë të një fushate as pak të ndeshme me blerje dhe me blerje votash, por dhe për vallë një opozite jo fort. Edhe kjo duhet pranuar. Duhet pranuar që ndoshta kemi edhe ne problemet tona, por megjithatë ka arritur. Megjithatë unë besoj që vitin tjetër qytetarët e Durrësit do të dinë të japin një mesazh ndryshe. Shpresoj që dhe Partia Demokratike të ketë ndryshuar, se nëse nuk ndryshojmë ne, ndoshta do të jetë vështirë. Por Anjush Dako besoj që i ka filluar numërimin mbrapsht. Nuk mundet kurse si një njerëz i cili shkatroi një qytet, shkatroi historinë, shkatroi memorien në një qyteti të të vazhdoj. Të thash, dy herë është përmbysur, është përmbysur Durrësi, po herën e tretë e ka emrin vetëm një herë, me Anjush Dako. Ndërkohë, kryetari i Bashkisë ndjehet të pakuptuar në investimet e tij dhe mendon se të gjitha investimet janë vizionare të pakuptueshme nga komuniteti. Kjo është pastaj një diskutim që dëmë pak komë të gjatë, unë e kuptoj që Zotë Dako e kanë dëgjuar dhe këte teori që kjo është vizioni im për Durrësin. Dhe për tërë sa në keni votuar, duhet të prenoni. Do të mbahet mend dhe mas 100 vjetës, Zotë Dako me mendon që do të mbahet mend për mirë, e sigurisht Zotë Dako që janë libra të historisë qytetit Durrësit, në që se do të shkrua nga njërës panqëm, kurse si nuk mund tjetë nga ato emra që do të marrin mend për mirë, do të marrin mend për shkatrimin që i bëri te qyteti dhe praktikisht e ka bërë të pajetueshëm. Botë ju themi investimet e fundit në qytet, të cilët ka filluar të ngushtojnë rrugët dhe në çdo vend të botës hapen rrugët, në Durrës e mbyllur. Botë ju kujtoj që investimi në rrugën e plazhit të Shera 4 dhe tani më e bëri Ersi rrugë Golltice. Si Golltice, e të tmeshme 4 herë nuk marrat mend. Mos harrojmë të dyja rrugët edhe Aleksander Goga dhe rruga tjetër që përbohet, është përsëri rrugë e cila po ngushtohet, e ka bërë të pajatushën praktikisht në qarkullim, në smog, të pisët, në një.
Po këto janë problematika dhe Por do të thoni ju mos i thoni vetëm negative, mund ka bërë një investim të qëndësishëm, të pranueshëm, të mirë rrugën anë sportit më në fund. E pranoi dhe ndofta merakun që kishte dikur që po ta bënte këtë rrugë në kohën tonë, do të quajë investimi i Partisë Demokratike. Pritej që ta bëj në momentin që e protestoi gjithsesi e bëri. Dhe është rrugë që vlen. Që ka përmirësuar. Ndofta është e vetmja rrugë që duhet pranuar, por është shumë pak në 12 vite. Dhe fundi ajo rrugë është një rrugë e cila kishte detyrim sepse projekti për një rrugë ka qenë një hershëm për Partisë Demokratike. Biles në atë moment e shpesherë jemi akuzuar që edhe kemi deshur të blokojmë, por nuk është vërtet. Në votimet, po, me problematikat me drejtorinë e kurrullave, po, me ministrinë e transportit. Tu të në balim më lejot të sjarëj pak se, dhe e kam sëruar dhe njërë tjetër në këtë studiu të sjarëj sepse shpesherë që otarët kanë informacionin që Partia Demokratike e blokojnë atë kojo, nuk është vërtet. Partia Demokratike në këshidhën bashkiak, aty ku realisht tregohet me gest dhe me vot je pro apo jo një projekti, ka votuar pro rrugën në këshillin bashkiak të vitit 2010. Bilës në qëllë se më lejonë, më nërën sot e keni edhe në webin e bashkisë, e keni edhe këtu, që do të bëje në dy, dhe pastaj, për arsye të ti, zotë Daku, por ama, antarët e këshillit bashkiak të Partisë Demokratike në atë kohë në vitin 2010 e kanë votuar pro. Në fakt, asnjëherë, megjithëse kishim një paketë bllokuese të numrave në këshillin bashkiak, antarët e këshillit e Partisë Demokratike ishin shumicë, kurse si nuk e kemi bllokuar bashkinë e Durrësit, për të përmësdhën mesazhin që jemi kundër zhvillimit në qytet. Kisha merak ta sqaroj këtë pikë sepse shpeshherë jemi në infrastrukturën rrugore. Pra, aty kur ka qenë e dukshme vota, ka qenë pro sa rruga nga antarët të Partisë Demokratike. Ka pasur mbështetje absolute edhe në kohën tonë. Mos harrojmë që investimet që janë bërë në qarkun e Durrësit në atë kohë kanë qenë të mëdha, në miliona euro, për shembull, mos harrojmë rrugën e Ishmit, rrugat Lëcë ndërmjet Katundit të Rishit në Lashit. Po, pasojë zhvillimit. Jo, pa diskutim. Por vendit. Pra, është vizioni, ti kthehen vizionit, nëse do të më thuash që vizioni është thjesht të rregullosh qendrën e qytetit, të heqesh një shatërban qendër vjeçar dhe të vendosësh dhe ta bësh me pllakë më mirë, kjo nuk besoj se është vizion, se nuk është se përmision jetën e qytetit. Jetën e përmision kushtet, shërbimet, në komunitet, nuk apo një ndërtim të përmision cilësinë. Patyshim që ka probleme, por duhet pranuar edhe që Durrësi dy vitet e fundit është kthyer në mikpritës të mirë turistëve të huaj, siç nuk e kemi parë qytetin tonë kurrë më parë. Këtë vit nuk është, me shifrat që kam nuk është kaq, por gjithatë po dal përsëri më që më prekin një pikë, po është vërtet. Turistat kanë ardhur, por kjo jo zhvillimit, jo pasojë politike, eksakt. Kjo në këtë rast zoti Dako nuk besoj që të ketë në një ndihmë, ndofta mund të kishte qenë edhe më shumë nëse do të kishte një plan vendosje edhe të ndërtimeve më të mirë, që mos ishin ato ndërtime që kemi parë në plazh dhe në breg të detit. Pra, kanë qenë investimet private ato që kanë sjellur, që kanë rritur numrin e turistëve, pse jo, investime të cilat duhet i themi faleminderit investitorëve, dhe zoti Daku dhe ato që duhet t'i krijojë, pra ujin, energjinë elektrike dhe rrugët, jemi dëshmitar që cilën nuk e ka dhënë, ja ka ngushtuar rrugën e plazhit, është e dukshme, dhe aq më tepër furnizimi me ujë të pishëm, lëm për dëshiruar. Dhe aq më tepër do të vazhdojmë edhe me dy elemente të tjerë, që janë ndofta edhe vepër penale, pavarësisht se organet kompetente nuk kanë vepruar. Mos harrojmë që ka një vendim qytet bashkiak, i cili për plazhet i ndan 60% private dhe 40% publike. Nëse do dilni, mund të vizitoni edhe me dron, po mund dilni edhe në tikular të çifti, po thjesht nuk ka asnjë metër katror në plazh publik. Por në mungesën e rojeve të sigurisë, ky duket problemi më i vogël, ky plazhet publike. Një sekond, edhe kjo. Kur humben jetë në det dhe smeret asnjë mas. Do vitet e dyta, po të ngarkoj, ju thash këtë në fillimisht për të thënë që në fillimisht nuk zbaton as ligjin. Pra ligji thotë 60-40, të thash nuk e dhe ka shumë njerëz, të cilët qytetarë të Durrësit në pamundësi për të paguar një çadër ose nuk bëjnë ose shtrëngohen shumë.
mos harrojmë që ka edhe një element, më thatë që ka një bum të turistëve, apo jo? Dhe më sa më kujtohet që në çdo vit janë raportuar mbi 1.5 milion turistë vetëm në Durrës. Atëherë, vëri unë do të bëj një llogari për të thënë sa punon administrata e Bashkisë Durrësit. Domthonë, duke llogaritur që kemi 1.5 milion turistë, të paktën sikur 1 euro të kishte paguar në fjetje, pa llogaritur që ato me raste mund të kenë ndetur edhe një javë. Po ti llogarisim sikur një natë vetëm këtu do të ishte 1.5 milion euro. Unë këtu ju kam sjell, ju t'ja lënë një kopje, të ardhmët nga fjetja në hotel është rreth 50.000 euro. 6.7 milion, 6.7 milion lek vjetë. Në fakt, ka shumë probleme në pra, vjeljen me... Pra, një sekund, pse ti thash? Pse? Po, pse me ndonë se nuk vilen? Është i paftë. Shto faktin që... Është i paftë apo ka klientelizëm të shprehur? Është i paftë dhe mbi gjitha. Exakt, kjo është. Atëherë, shpesherë konvertohet dhe në mështetit, të zotit Dago që i bëhet në fushata, pikërisht nga pronarët. Sepse është papranueshme, ku kjo është nuk quhet as matematik, quhet aritmetik, në 1.5 milion turistë që deklaron vetë Bashkia Durrësit, mos themi që janë më shumë, atëherë mos i thjesht i zotit i vjerë është 1 euro për fjetin, që do të ishte 1.5 milion euro të ardhurat, që do të kishte 1.5 milion euro dhe investime më shumë për shkolla, çerdhe, kopshe apo ku do të vinë shërbimin qytet. Pra, edhe në këtë element, përveç këtyre që rëndita, përsëri zotit Dago ka treguar pavësi ose klientelizëm të theksuar. Këto para shkojnë gjithë në xhepat e mbështetësve dhe të grupit të zotit Dago. Zotit Dago tani më nuk është thjesht qyteti, më mendoj që nuk është ulliqet thjesht dhe vetëm nga zotit Dago, por nga një grup njerëzish të cilit e suportojnë zotit Dago, por dhe marrin shumë përfitime nga ai. Në këtë kuadër, pra me një opozit ende të dobët, me një problematik të pushtetit vendore, qendror, që i ka bërë njerëzit të pashpres dhe që vazhdojnë të ikin. Si parashikoni zgjedhjet e ardhshme? Është shumë e vështirë të të them... Ndoshta duke i lidhur pak dhe me reformat e kërkuara. Atëherë duhet të themi, me që më përmendë reformën, përse reforma për drejtësi është e ezauruar, pak e shumë shqiptarët kanë shumë dinë. Por, eksakt, do të thoj, reforma zgjedhore është çelësi. Çfarë ndodhi val? Jemi dëshmitar që kemi përmendur shpesh reformën zgjedhore dhe kemi dëgjuar nga zoti Basha shpesh reforma zgjedhore. Në fakt, kur dikur në grupin parlamentar diskutohet shpesh dhe në mendimin tim reforma zgjedhore është aja për e një procesi, qoftë edhe e një gare elektorale. Dhe të mendosh që hiku dhe një vit dhe reforma zgjedhore nuk ka bërë asnjë hap përpara, do thotë që përsëri Partia Demokratike dhe opozita dhe qytetarët shkojnë në atë reformë zgjedhore të vitit 2008 që ka pasur një konsensus Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste, që mendua që ishte një reformë mirë, por që ndofta edhe për arsye të kohës që kanë kaluar vitet, doli që ajo reformë e vitit 2008 ishte një reformë zgjedhore tani më që nuk vlen. Dhe fakti që ne e kërkojmë ta ndryshojmë, Partia Demokratike ka kuptuar që kjo reformë zgjedhore nuk është e vlefshme dhe nuk është e ndershme. Por pa rëndësi për të dalë, kemi kohë që e përplasim në reformën zgjedhore, por mendoj që Partia Demokratike nuk mund bëhet qaramane dhe thotë që nuk më bëhet reformën zgjedhore dhe ndoshta mund të shërbejë dhe asilibi që nuk i zgjedhë. Jo. Reforma zgjedhore duhet ta kishte bërë që në ditën e parë të kësaj legjislature, në shtator të vitit kaluar, ku mos pranohej të kalojë asnjë ligj pa filluar reformën zgjedhore. Dhe mbi gjitha pa qenë qartë vetë se çfarë don nga reforma zgjedhore. Se po të shohësh, vetë Partia Demokratike nuk ka shprehur akoma se për cilin sistem është reforma zgjedhore. Është sistem proporcional, është sistem majoritar, është sistem të përzier, miks, nuk ka shprehur. Dhe vetëm ku je vetë pa qartë. Shumë reforma, çdo herë. Ku je vetë kaq e pa qartë. Ne jemi si forcë politike, po si mund të presësh nga kundërshtari? Kundërshtari politik funde do bëj lojën vetë politike. Ne si pal duhet bëjmë lojën tonë. Mungesa e alternativave ka qenë gjithmonë probleme. Se un jam në atë kohë edhe kur bë reforma territoriale. Un kam mendimin tim e kam thënë në atë kohë. Bojkoti nuk ishte i vlefshëm. Sepse pavarësisht se ato kishin numër, në atë kohë,
mendoj që Partia Demokratike duhet të shkonte me versionin e saj. Duhet të kishte një version pamërsisht se do rrëzohej me vot. Jo thjesht propozime jo politike, jo. Le të them, por propozime konkrete teknike ose në ndryshe, edhe këtë radhë nuk mund të mban bësh si reforma elektorale, si reforma administrative, sepse në qëse do shkojmë të zvarritur dhe në fund, dhe pasaj të themi, me që nuk është bërë reforma zilore, të bërëm që Raman nuk jymë në garë, kjo nuk e shërben partizë demokratike, për kundës njerëzit do mendojnë që ne si forcë politike jemi të dobët dhe nuk balafaqohen. Nuk, dhe gjejmë një thjesht pretekst. Partizë demokratike në vite nuk ka pasur kur problem, edhe kur ka qenë majoritar përballit. Jemi përballur me kundërshtarin edhe në vitin 97, pavarësisht se humën. Jemi përballur në 2001-shin, me probleme shumë, me fakte, me gjitha, por nuk mundet kurse si të themi jo dhe të bëhemi qeraman. Mos harrojmë që në vitin 2017 nuk mund të thuash më që të ka vjedhur votat, sepse deri në shtator të vitit 2017 nuk kemi pasur asnjë denoncim zyrtar nga Partia Demokratike. Dhe ky është një element për uleritës. Ditën e zgjedhjeve nuk ka ndodhur kurrë, e dëshmitar Vali, që në Durrës ne bërim 3-4 konferenca në ditë, vetëm dega e Durrësit, për mos mbarvajtjen e zgjedhjeve diku në Durrës apo për manipulim e votash. Është vërtet apo? Në vitin 2017 nuk pati asnjë dalje publike, jo nga dega e Durrësit, por nga dega qendrore. Të gjithë ishin të bindur që në shtator ne do të ishim qeveri bashkë me Ramën. Po ishin pasojat të marrëveshjes. Po nëse mendon që do të vim në pushtet në vitin 2019 në pasojat të marrëveshjeve, mbasi bëjmë presion, kjo është gabim, se kjo nuk i bën produkt të mirë qytetarëve. I bën një produkt të një marrëveshje të errët, si ajo e vitit 2017, kur asnjëri nga ne nuk din se çfarë u fol dhe çfarë plani bën dy liderët. Nuk mund ta bëjmë planin liderët, duhet ta bëjnë qytetarët, se qytetarët mund vendosen edhe për koalicion me anë të votave, siç bëm ne në vitin 2009. Nuk ishte e thjeshtë për ne të bënim koalicion me LSI-n. Po ishte një koalicion i kushtozuar se 70 vota kishte. Koalicionet koalicion... kanë futur dhe elektoratin në një tunel të errët. E bëjnë pragmatist. E bëjnë pragmatist, e bëjnë që të shohin interesat për një vend pune apo për një interes. Por nuk i shërben thyen idealet. Nuk ka më parime. Në momentin që janë thyer parimet, pastaj mos flasim më për vjedhje. Nuk e të drejtë të më thuash që kanë vjedhur votat, kur ti jo vetëm ke vjedhur votat brenda partisë, por ke bërë të pakt me kundërshtarin tatë politik. Ke heshtur, ndërsa po, i konstatojat. Me kundërshtarin bëhem pakte vetëm në momentin kur flitet për parime dhe për rregullat e lojës. Ai është i vetmi pak, kur nuk kemi një ndryshim kushtetute, diçka e tillë, po jam dakord se duan numra, duhet të bashkëpunuar. Por për përcitat në asnjë rast. Nëse ne duhet të përmbysim Zotin Dago në Durrës, do të japim një model ndryshe nga Zoti Dago. Nuk mund të japim të njëjtin model e interesi, betoni si Zoti Dago, do japësh modele të tjera. Se nuk mund të japësh të njëjtin model, po dhan të njëjtin model. Ka potenciale të tilla. Durrësi ka plot potenciale. Por pse brenda Partisë Demokratike dhe jashtë Partisë Demokratike? Po pse nuk? Vetë është sigurt që ka. Por pikërisht edhe vetë Partia Demokratike do të thotë fundit e ka këtë problem. Sepse ju thash, Vali, në qoftë se njerëzit nga jashtë shohin dhe perceptojnë që këtu është marrëveshje dhe janë pazarat e pista, asnjë njeri i ndeshëm nuk don të bëhet pjesë në një proces. Ashtu është. Ai është më tepër të përdoret më pas nga politika, sepse të dhash kushtetin, të dhash pushtetin. Ai çdo njeri don të kontribuojë për qytetin e tij, por brenda disa norma që unë e kuptoj që çdo garë politike kuptohet që ka ato në thonjza marifetet që mund bëhet, qoftë një propagandë, qoftë një element që e prek qytetarin, qoftë një mesazh, këto janë të pranueshme. Juve do e synoni kandidimin? Nuk ka rëndësi. Këtë përgjigje do të shmangë valin për një arsye shumë thjeshtë. Është herët ndoshta? Jo thjesht për herët, por çdo qytetar i Durrësit do të kishte dëshirë të kontribuojë për qytetin e tij. Por përballë kësaj masakre që është në Durrës, mendoj që është pak rëndësi është emri im apo jo. Rëndësishme është që ne të nxjerrim një emër dhe të jetë një emër i cili bashkon Demokratët e Durrësit, me gjitha jep një mesazh ndryshe. Tash nuk mund të japim të njëjtin model, të njëjtin mesazh si kundërshtari. Nëse ne do të jemi të ndershëm para qytetarëve mbi të gjitha, dhe këtë nuk duhet ta shohim, se duhet të kemi edhe faktin që Durrësi, kandidatin për kryetar bashkie duhet të jetë politik. Po me gjitha duhet të jetë një person i cili ta duaj qyteti, se nuk mjafton që ta duan 1000 apo 2000 anëtar të Partisë Demokratike.
Dhe zoti Dako kështu fitoi. Në mandatin e parë ishte një njerëz që kishte krijuar një lloj. Jo, mandati mandati zoti Dako, mandatin e parë ishte një mandat i cili nuk mund t'u shkurtë se si që kishte mbështetjen qytetarëve, sepse ka marrë gjithsej 18600 vota. Nuk ishte i konsumuar, le të themi, politikisht. Dakor, po edhe kandidati zoti Liti u bë fjalë për rreth 280 vota, ku nga cilët 1400 ishin të kundërshtuar, por ky është një proces që ka kaluar më së hyjmë. Por ishte komplet gjë tjetër, dhe aq më tepër që ndofta në vitin 2007, ne nuk kishim dhënë akoma një mesazh të ndryshimit madh. Mos harrojmë që nuk kishim arritur akoma që qytetarëve të hipshim ndryshe, kishim pas akoma në atë kohë probleme me dritat. Opozita na bëri një lojë, nëse ju kujtohet, na shtyu zgjedhjet 4 muaj me certifikatat, me regjistrat. Mos harrojmë që qytetin e Durrësit ngelen rreth 9000 vet pa votuar, të cilët ishin, mendoj, pjesa dërmuese mbi 80% në zonat ku Partia Demokratike ishte fituar në dy vite më parë. Pra, megjithatë mos them se historia është një histori që na vëm shumë. Një matë të drejtave të njeriu, ti mohosh të drejtën e popullit. Ne atë kohë ke qendër shtetare që bashkinë e kishin socialistët dhe bashkia në atë kohë na ka hequr një numër të konsiderueshëm me mijëra njerëz që nuk i futin në regjistrat e tij. Dhe zoti Rama e përdori këtë element, mund të themi, në negativitet, po me zotësi negative, po arritë ta përdori që të shmangi një numër të madh votuesish të Partisë Demokratike në atë kohë. Megjithatë, tash njerëzit duhet të shohin përpara, e kaluara duhet të shërbejë për të mësuar, dhe për të parë se ku ke gabuar, por duket pak sa e vështirë, nuk e di pse. Sepse ne flasim për reforma, kërkojmë reforma, por edhe kur i kemi ligjet e mira, nuk e zbatojmë. Nëse do të jemi më konkret, që të higim pak nga parullat. Nuk e zbatojmë dot me ligjet. Atëherë, është vërtet Shqipëria ndofta një nga elementet që ka negativ, ka pas që zbatuar shmëria ligjit. Do e tregoj, kjo është element statistikor. E kemi pasur 18-19% në vitin 2005 kur më mbështet, e çuam në 35% ku në kohën prap jo mirë në kohën e qeverisë sonë, në rritëm 2-3 fish, po ishte e pa mjaftueshme edhe në kohën e Partisë Demokratike. Besoj se tani është akoma më keq, ku ju tregova rast flagrant ku kryetari i bashkisë nuk e zbaton ligjin të dukshëm siç thonte kryetari i tij me zë dhe figurë, është e papranueshëm dhe pastaj godasim qytetarët. Për shembull, në këtë ditë shoh që i kërkohet qytetarëve dhe ka një sulm arrogant të detorisë hetimore të tatimeve nga Tirana, vinë me grupe dhe kontrollojnë lokalet, dhe ku qoftë për një çadër apo për një kupon kafe, merren masa shumë të forta dhe aq më tepër pse jo edhe me bllokimin e aktivitetit. Kjo mënyrë represioni nuk besoj që nuk i shërben qytetarëve, sidomos në ligjin duhet ta zbatojnë gjithë, por ama kur sheh që kryeministri dhe të gjithë shpura ti shkelin ligjin për gjëra shumë të mënda, nuk mundet pastaj që qytetarët të dërgojnë, siç kemi dhe raset kur kemi korporata të mëdha që vjedhin energji elektrike dhe drejtori i keshit çon për ndjekje penale një fakir për 80% lekë të vjetër. Po kjo është kriminale, kjo nuk bëhet fjalë më për zbatim ligji. Dhe aq më tepër kur ti biznesin e vogël, sidomos në Durrës, pret muajt e verës për të nxjerrë një fitim, kur biznesin e vogël ti e ke mbytur me taksa, mos harrojmë që TVSH-n e ke ngarkuar 20%, në mendimin tim ajo është kosto, mos harrojmë që vetëm fakti që e ke futur në TVSH, pamërsi se e ke ngritur pragun, mos harrojmë që vetëm ekonomisti është 150.000 lekë minimumi, pa mund të jetë 300 në muaj, mos harrojmë që energjia elektrike është rritur, karburanti, tatimi bitardhurat e ke rritur nga 10 e ke bërë progresiv, dhe me rallë se nga ana ekonomike pastaj të futemi në detaje. Mos harrojmë bali duhet të ndonjë element tjetër që ju ndofta mund ta keni dhe objekt të punës suaj. Është folur shpesh për të ardhurat të disponueshme, nëse ke dëgjuar dhe ka përmendur të Banka e Shqipërisë, dhe Ameta kem apo të kryeministrit. Pra tarët disponueshme janë ato tarët që ngelin masi heq shërbimet, masi heq faturën e energjisë, të ujit, shkollën e fëmisë, të gjitha. Dhe thënë që janë rritur. Kjo është aq e pavërtet. Sepse edhe kjo është aritmetik. Në qoftë se më është rritur faturën e energjisë, më është rritur fatura ujit, në qoftë se më është rritur shpenzimi i shkollës, më është rritur karburanti e gjitha, po si mund të kenë ngelur? Rritje pagash nuk ka, tamam e thatë. Atëherë si mund të jetë tarët disponueshme të rritura? Kjo është e sharake. Për shembull, një anketim mund ta bëni,
po besoj ndofta nuk ju japin përgjigje nga frika, mund të pyesin arsimtarët. Në kohën tonë e lëmë dy fish. Pagamarrës të gjithë. Po dhe... jeni në sektor privat, po flisni te ato të shtetit. Do t'i pyesni dhe do të qitni që jo, nuk të prën. Por kundës nuk e diem mbyllin muajin, po që dhe arsimtarët dhe ku flas për arsimtarët, në terminet bëhet thërë për një shtresë e cila ka një rrok gjithsesi më të mirë se sektorët privat. Dhe ato sot janë në vështirësi. Dhe momente që nuk rrit pagët minimumi sa ç'është inflacioni çdo vit, qeveria jonë, Partia Demokratike e Qeverisë, pavarësisht se mund të jetë kontestueshme për plot gjëra, rritjen e pagave kemi pasur çdo vit. Në asnjë rast nuk e kemi pasur poshtë 3, 4 ose 6%, ku inflacioni kishte 1.52. Pra ishin dy fish mbi inflacionin. Dhe që është pra, shumë e rëndësishme pra shumë për të mbajtur njerëzit këtu. Se ti nëse çdo vit, eksakt, apo infirmierët, sot ti je në një zbrazje totale të trurit, pra të njerëzve që cilët kanë mbaruar shkollën, të gjithë kanë një synim, të ikin jashtë. Mos harrojmë që kanë hikur rreth 300.000 vetë të deklaruar, numri i aplikuesve bashkë me fëmijët kuptohet, ka qenë 1.3 milion euro në këto 5 vite të fundit i aplikuesve. Nga cilë ka njëgur 300. Numri atyre që jetojnë në vënd, por e mendojnë ike në shumë i lartë. Po, është të mërshme, pra kanë guxuar 1.3 milion njerëz të aplikojnë në ambasada apo diku, ke kanadezi, amerikane, e kudo, për tigur. Kjo është alarmante. Po si mundet plasësht ti për zhvillimin në një vend, kur ty të gjithë njerëzit duan tigin. Kuptohet, këtu duhet ndaluar pak, nuk ndoshta ti kthehen pak fillimin. Tu nuk është vetëm Faj Ramës, pavarësisht se ai ka majorancën e fajit, ai është fajtori kryesor. Po kemi edhe ne që nuk kemi shpresë. Dhe opozita. Se nëse njerëzit do të thonë që po ne do durojmë edhe një vit. Është kemi sa besimit ajo që ju e thatë që në kryet herë. Atëherë njerëzit nuk kemi, po edhe ne nuk japim, sidomos mendoj që Zoti Basha me paktin e majit të 2017 e ka dërmuar këtë shoqëri. I ka humbur fare, po fare besimin. Se në qose do mbahemi vetëm me njerëzit që besojnë që Partia Demokratike do vinë në pushtet dhe ne do të marrim një vend pune, apo do të bazojmë fushatën tek vota e inatit kundër Ramës, kjo është e gabuar. Nuk biles nuk e shërben Partia Demokratike që të vinë në pushtet nga vota e inatit se nuk duan Ramën. Unë besoj që Partia Demokratike është ndërri në saj që të vinë në pushtet, sepse njerëzit të besojnë që është më e mirë. Dhe që sjell alternativa po qose mendojnë që do të vinë në pushtet. Vinë dysh në 2017 dhe do heqim Zotin Dago për të vënë një tjetër që do të fitoj një grup tjetër njerëzish, kjo është e gabuar. Është e gabuar se nuk i shërben dhe herë ta von do të bie në kokë të gjithë atyre që mendojnë kështu. Në rast se nuk rresh, sepse do ta vuajnë tek fëmijët e tyre, do ta vuajnë tek të afërmit e tyre, te njerëzit dhe te qytetarët. Uroj shumë që të ketë një ndryshim se situata nuk është fare premtuese. Të doja t'ju bëja një pyetje. Si do ishte Partia Demokratike me Zotin Oltashi? Rrasë se fatkejësia nuk do e kishte gotitur. Nesë. Do ishte në këtë gjendje? Nesë, s'kishe shkuar në mendje që dhe më bëri të pyetje, nesë. Në di që është e vështirë. Një është e vështirë. Pa të skutin të pas është një mikë. Do mundohem që për Zotin Oltashi të zhvishem nga njëri që kam pasur personale. Pa të diskutoj duke parë si njëri politik. Do ta shoh si njëri politik. Zoti Oldashi të them diçka, Zoti Oldashi e nisi karrierën politike siç e ka thënë dhe vetëm me pallona të shkurtra dhe ngjiste në përmure, ka qenë gjimnazin në Infrashë, vetëm në përmure lajmërimet për Partinë Demokratike, patë një karrierë të tillë politike do të thotë shkëlqyer. Ishte të parët e një lideri politik. Një lider. Pamërsisht ka qenë miqtë të ti thonë që Zotë Dashi kishtë i parët e lideri që në gjimnas, për një karierë të ti me forum e rinor, ku çdo gjë në jetën e ti, e ka fituar me garë. Zotë Dashi, të gjitha pozicionet që ka pasur në Partinë Demokratike, dhe kur për kërëtari forum e rinor të PD-s në Shqipëri, i ka pasur me garë, dhe ato Tiranës. Është njëri cili e ndjen të politikën, por mitë gjitha, pamvarësisht të thash edhe gjërave që ndodhin, kishte disa parime. Dhe këtë e them me bindje të plotë. Unë kam qenë në mbështetës të Zotit Oldashi në garën e Zotit Basha, i bindur që Zoti Oldashi do të ishte figura e cila e meriton të ishte në krye të Partisë Demokratike dhe ne sot nuk do të ishim në opozitë. Te them me bindje të plotë, nëse Zoti Oldashi do të kishte qenë fitues ose më mirë do të themi nëse nuk do të kishte pasur ndërhyer në garën e vitit 2013, do të kishte qenë një garë normale,
do të dashë do të ishte kryetari i Partisë Demokratike dhe ne sot Partia Demokratike do të ishte në pushtet. Këtë ja them kam një pamërsisht të gjërat nuk ndodhen, kam një bindje absolute për këtë. Kjo ku unë them që kam qenë mbështetës zotë të dashë, kurse si nuk më të që kisha kundështarë zotin Basha. Zotin Basha kam pas marrëdhënie shumë korrekte dhe në periudhën që kemi qenë deputet 2 vjetë së bashku para se të bëri kryetar, korrekte, por kam bindjen që në atë pozicion, atë poltron Partisë Demokratike, duhet ishte zotë të dashë, sepse ai kishte një vizion ndryshe nga parti, nga për Partinë Demokratike. Funë e para kishte një përvoj ku njëte pushtetin dhe opozitën, që kaluar një periudhë 20 vjeçare në Partinë Demokratike dhe një të gjithë procesin. Kuptohet që ca gjëra nuk i kemi në dorë. Kishim në dorë të bënim një garë të ndershme në 2013, për këtë ndjenjë një keqardhje shumë të madhe. Nuk u bë, ashtu siç funde keni dyshime për ikjen e tij? Jo, nuk kam. Për këto pastaj këto nuk kam asnjë do aksidenti, ishte aksident, po janë gjëra që ndodhin në fund të zotit. Ishte një gjë që ndodhi dhe keqardhje madhe. Keqardhje madhe, zoti u dashi në atë kohë kishte se e kam thënë në parlament kishte një projekt të tim politik, i cili gjithsesi ishte brenda Partisë Demokratike. E kam thënë në parlament për të qetësuar dhe goj ligët brenda Partisë Demokratike, që çuditërisht militojnë Partinë Demokratike, po si kanë shërbyer kurrë asaj, zoti Odashi dhe kushdo. Dhe ne kemi pasur gjithmonë opsionin për projekte politike, por brenda Partisë Demokratike. Atë zoti Odashi e kishte, në atë moment kishte një projekt të cilin donte që brenda Partisë Demokratike pikërisht të bëjë ndryshe nga ç'po bëhen. Mbështetja tek antarësia zoti Odashi e ka pasur shumë të, sidomos ke strukturat e ka pasur shumë të fortë. Ndofta një nga elementat e asaj kohe që duhet të them sot më ka ardhur keq që ndryshoi, pamërsisht se statuti ishte ndryshe Partisë Demokratike. Statuti i Partisë Demokratike ishte me kuvend të bëntonin kryetarët, sekretarët e seksionit gjithë Shqipërinë, çuditërisht u bën një antar një votë më në një javë. Cilët, kjo pasaj më kërruja dhe probleme, po me gjithë atër është një gare kaluar, pasaj për këtë zëdo të dashi, thash, i mungon shumë Shqipërisë, sidomos në këtë momente të vështira. Do duhe një njëri si ai, që unë nuk besoj se ka një të dytë, i cili kishe një energji pozitive dhe në të bërë i të gjërave dhe në mënyrën e perceptimit politik. Në fakt jemi afruar drejt fundit dhe është mesi korrikut. Keni vendosur ku do i kaloni pushimet? Jo, këtu për momentin, ndofta në jug, nuk kam ndë një plan. Nuk do kontribuoni në Durrës për t'i hedhur ato para? Jo, pikërisht, në Durrës jemi, nuk kam, për një lëvizje nga qyteti dhe duhet në njërës. Duhet? Për funda brenda Shqipërisë. Unë ju uroj pushimet të mbara, por edhe angazhim politik, sepse opozita duhet forcohet dhe se cili duhet japi kontributin e vetë. Besoj dhe komuniteti i Durrësit do donte që të kishte një opozit të fort përderisa jemi para zgjedhjeve të 2019, zgjedhjeve vendore. Unë ju falenderoj që në ndoqët dhe bashkë takohemi në emisionin e radhës. Faleminderit.